Projekti i ri konsiston në rikualifikimin urban të bulevardit të Dibrës, si dhe ndërhyrje pjesore për rikonstruksionin e fasadave përgjatë tij. Gjendja aktuale e bulevardit të Dibrës është tepër e amortizuar. Gjithashtu, disa fasada dhe një pjesë e trotuarve ka nevojë për ndërhyrje për rikonstruksionin e tyre. Ata më rrugë, që rregullohet ai pllakati, edhe ai pllakati ta rregullohen këta, pse do ta heqim? Mendimi im është vetëm bëjmë një tender tjetër të vjedhim lekë. Çdo tender vjedhet lekë. Si ata tjerë, si këta, si ata si të vinë, shqiptarë që këtë mendim ka, është vjedhë i lekë tendra. Tanë që ka pasur gjithmonë problematike këtë bulevard, ka qënë që materiali i zgjedhur herën e parë, nuk ishte një gur i cili kishte mundësisht të duronte, të ftohtin që Dibra ka gjatë dimrit. Kështu që unë shpresoj që të jetë një gur i cili të shëndroj kushteve atmosferike të vështira që kemi në këtë zonë gjatë dimrit. Për të kuptuar më shumë rreth këtij projekti, Vetin kontaktoi Bashkinë e Dibrës për cilësinë e punimeve në projektin e parë për rregullimin e bulevardit Elezi Sufi dhe për arsyet se pse po bëhet një tender i dytë brenda një kohe kaq të shkurtër nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Në kthim përgjigje për Vetin, zëvendës kryetari i Bashkisë Dibër konfirmoi se bulevardi u dëmtua sepse materialet e vendosura ishin të cilësisë së dobët dhe rinovimi po bëhet për shkak të ankesave nga banorët. Në dallim nga projekti i parë që kushtoi 635.000 euro, ky projekt vetëm për bulevardin sipas bashkisë do të kushtojë rreth 1.8 milion euro, pra gati tre fishin e asaj që është investuar para 7 viteve në vazhdim deri para një viti. Në lidhje me kostot e larta, zëvendës kryetari Deda deklaroi se në këtë rast do të ketë më shumë punime dhe me materiale cilësore duke përfshirë rrjetin e tubacioneve dhe kanalizimeve. Pyetja e Vetin drejtuar Bashkisë Dibër për arsyet e dështimit të investimit të parë për bulevardin dhe kush ka përgjegjësi, ngeli pa përgjigje. Që ka elemente mungesës transparencës dhe të korrupsionit. Në mjaft burime të hapura është konstatuar që këto programe, këto investime janë përfituar nga grupe të ndryshme interesi. Tashmë gjysmës së bulevardit qendror të qytetit i është vënë kazma për të zvendësuar me pllaka të tjera guri, pllaka të cilat mbulojnë historinë e korrupsionit me fondet publike. Në fakt gërmimet mbi bulevard janë prova e fundit të një skeme që përsëritet me arrogancë në ditën me diell mbi qytetarët e Peshkopis me fondet publike. Banorët kanë denoncuar dështimin me investimin e parë për bulevardin Elezi Sufi. Specialistët janë skeptik për punimet e reja po mbi këtë bulevard. Me sa duket, pushteti ka krijuar metoda për të ndryshuar emrat, por ka ruajtur mekanizmin për të dështuar mbi punimet dhe në rastin më të keq, ka lënë mundësitë e hapura për abuzime të reja mbi projektet e vjetra.